Përshëndetje të dashur miq. Sot do të vazhdojmë me modulin 5B, tek I cili do të merremi me fjalitë kushtore. Zero conditional, first conditional and second conditional. Pra libri ka dhënë 3 fjalitë kushtore të parat, por ne do të marrim edhe një tjetër. Pra ne tashmë kemi bërë një mësim të tillë ku kemi shpjeguar mënyrën se si funksionon fjalia kushtore, por do të bëjmë edhe një rikujtim të shpejtë para se të vazhdojmë me informacionin e dhënë nga libri. Atëherë, conditionals, fjalitë kushtore. Fjalitë kushtore përdoren për të shprehur atë që mund të kishte ndodhur apo atë që ne do të kishim dëshiruar që të ndodhte. Shumica e fjalive kushtore përmbajnë fjalën if, që do të thotë nëse. Shumë fjali kushtore përmbajnë fjali që përfshin folje që janë në kohë të shkuara, sepse ne përdorim një kohë të shkuar. Por në fakt, nuk jemi duke ju referuar diçkaje që ka ndodhur në të shkuarën. Ndoshta mund t'ju bëj pak konfuz, por tek shembujt e mëvonshëm besoj që gjërat do të qartësohen. Atëherë kemi 5 lloje fjalish kushtore në anglisht dhe këto fjali janë të përbëra me një fjali me if dhe një fjali kryesore. Por sot do të merrem vetëm 4 prej tyre, pra 0, 1, 2 dhe 3. Atëherë the zero conditional, fjalia kushtore 0, përdoret për t'ju referuar fakteve të vërteta. Dhe të dyja pjesët e fjalisë janë në kohën e tashme. Atëherë në fjalin kushtore 0, fjala if mund të zëvendësohet edhe me fjalën when, që do të thotë kur. Por, pa ndryshuar kuptimin e fjalisë. Atëherë shohim shembullin. If clause, pra pjesa e fjalisë që përmban if, dhe main clause, fjalia kryesore. Si formohet? Pra cila është struktura gramatikore? Formohet nga if plus present simple, që do thotë if nëse, plus foljen në kohën e tashme, presje infinitive. Infinitive, ne kemi marrë listën e foljeve të parregullta, aty kuptohet më qartë çfarë është infinitivi. Pra është folja në gjendjen e saj fillestare. Pra folje, koha e tashme, veta e parë numër 1-s. Shohim shembullin. If you drop glass, it breaks. If you drop glass, it breaks. Nëse ti e lëshon qelçin, atëherë ai thyhet. Pra ky është fakt. If you hit ice, it melts. If you hit ice, it melts. Në qoftë se ti e nxeh akullin, atëherë ai shkrin. Edhe ky është fakt. If it rains, the grass gets wet. If it rains, the grass gets wet. Nëse bie shi, bari lagët. Atëherë, vëmre. If you drop. Pra drop do të jetë në kohën e tashme. If you hit ice, folja hit do të jetë në kohën e tashme. If it rains, folja rains është në kohën e tashme. Pra dhe njëherë formohet nga if plus folja në kohën e tashme. Presje infinitive, që do të thotë sërish folja do të jetë në kohën e tashme, por është në varësi të vetës. Për shembull, këtu I kemi në vetën e tretë numër 1-s, po I referohemi qelçit, akullit dhe shiut. Pra veta e tretë numër 1-s. Fjalia kushtore numër 1. I referohet një situatë të mundshme dhe rezultatit të saj të mundshëm në të ardhmen. Si formohet? Formohet nga if plus present simple, presje, will plus infinitive. Formohet nga if plus folje në kohën e tashme, presje, will plus infinitive. If you don't hurry, you will miss the train. Në qoftë se nuk nxiton, do të humbasësh trenin. If it rains today, you will get wet. Në qoftë se bie shi sot, ti do të lagesh. Në të dyja rastet, mund të themi që kjo fjali përdoret pra për të shprehur një situatë të mundshme dhe rezultatin e saj të mundshëm në të ardhmen. Për shembull, if it rains today, you will get wet. Por a shi sot, ti do të lagesh. But we may also have an umbrella, and we won't get wet. Por ne mund edhe të kemi çadër dhe nuk mund të lagemi. Kështu që
Prandaj është ideja që përdoren për të shprehur një situatë të mundshme dhe rezultatin e mundshëm që mund pasojë më pas. Second conditional, fjalia kushtore 2, përdoret për të shprehur situata të pavërteta, jo të bazuara në fakte ose për hamendësime dhe rezultatet e tyre të mundshme në të ardhmen. Kjo fjali kushtore përdoret gjithashtu edhe për të dhënë këshilla. Si formohet? Nga if plus past simple, presje, would plus infinitive. Pra if plus past simple, ose if plus folje në kohën e shkuar, presje, would plus infinitive. If you went to bed earlier, you would not be so tired. Në qoftë se do të kishe fjetur më herët, atëherë ti nuk do të ishe kaq i lodhur. If it rained, you would get wet. Po të kishte rënë shi, ti do të ishe lagur. If I spoke Italian, I would work in Italy. Po të flisja italisht, unë do të punoja në Itali. Por personi nuk flet italisht, kështu që ai nuk punon në Itali. Pra edhe njëherë këtu bëhet fjalë për situata të pavërteta. Type 3 conditional ose fjalia kushtore 3. I referohet një kohe në të shkuarën dhe një situate që është në kundërshtim me realitetin. Pra, faktet që shprehen në këtë fjali kushtore janë në kundërshtim me atë që shprehet. Pra e përmbledhim dhe themi që kjo fjali kushtore i referohet një situate të pavërtet, të kohës së shkuar dhe rezultatit të saj të mundshëm, po në të shkuarën. Atëherë struktura gramatikore është if plus past perfect, presje, would plus have plus past participle. Pra if plus past perfect, presje would plus have plus past participle. Atëherë çfarë është past participle? Është pjesoria e shkuar. Pra kur kemi bërë mësimet me list of irregular verbs, lista e foljeve të parregullta, ne kemi përmendur gjithashtu tre kolonat. Pra kolona e parë është infinitive, e dyta është past, koha e shkuar, dhe kolona e tretë është past participle ose ndryshe pjesoria e shkuar. If you had studied harder, you would have passed the exam. If you had studied harder, you would have passed the exam. Në qoftë se ti do të kishe studiuar më tepër, atëherë ti do ta kishe kaluar provimin, por realiteti është ndryshe. Personi nuk e ka kaluar provimin. Pra këtu mund përdoret, kjo fjali kushtore përdoret edhe për të shprehur keqardhje. Pra personi shpreh një keqardhje për faktin që nuk e ka kaluar provimin. If it had rained, you would have gotten wet. Po të kishte rënë shi, ti do të ishe lagur. Pra vëmë re, would plus have plus past participle. Would plus have plus past participle. If I had accepted the promotion, I would have been working in Milan. Në qoftë se do ta kisha pranuar ngritjen në detyrë, pra pozicionin e lartë, pra ngritjen në detyrë, unë do të kisha qenë duke punuar në Milano, por unë nuk e kam pranuar këtë ngritje në detyrë, kështu që nuk jam duke punuar në Milano. Pra would plus have plus past participle. Atëherë ti bëjmë dhe një përmbledhje gjërave që tham. Fjalia kushtore 0 formohet nga if plus present simple presje infinitive. Pra, përdoret për të shprehur fakte shkencore, dukuri natyrore dhe gjëra të vërtetuara shkencërisht. If you drop glass, it breaks. If you heat water, it boils. Vëmë re që formohet nga if plus folje në present simple tense, në kohën e tashme thjesht, presje infinitive. Edhe këtu e njëjta gjë, if plus present simple, pra if plus folje në kohën e tashme, presje infinitive. Pra dhe njëherë përdoret për gjëra të vërtetuara. Do të ishte mirë që të mbanit mend strukturat gramatikore dhe do ta kuptonit që janë shumë thjeshta. Pra dhe njëherë, fjalia kushtore 0 formohet nga if plus present simple, koha e tashme thjesht, presje infinitive. Fjalia kushtore 1 formohet nga if plus present simple, will plus infinitive. Pra if plus folje në kohën e tashme të thjesht, presje will plus infinitive. Përdoret për të shprehur një veprim të mundshëm dhe rezultatin e saj të mundshëm në të ardhmen. If you study harder, you will pass the exam.
Në qoftë se ti studion më shumë, ti do ta kalosh provimin. Por kjo nuk është diçka e vërtetuar, sepse ti mund të kesh në provim një pyetje që nuk e di, edhe pse ke studiuar shumë ose nuk e mban mend e gjëra të tjera, kështu që rezultati është i mundshëm. Pra edhe pse ke studiuar shumë, ndoshta ti nuk e merr provimin, dakord? Prandaj përdoret për të shprehur një situatë të mundshme dhe rezultatin e saj të mundshëm në të ardhmen. Ose fjalia tjetër, if they play better, they will win the match. Nëse ata luajnë më mirë, ata do ta fitojnë ndeshjen. Por ndoshta fati nuk i ndihmon si skuadër, kështu që ata e humbin ndeshjen. Prandaj edhe një herë përdorin fjalinë kushtore një për të shprehur një veprim të mundshëm dhe rezultatin e saj të mundshëm në të ardhmen. Vazhdojmë me fjalinë kushtore 2. Formohet nga if plus past simple, që është koha e shkuar, presje would plus infinitive. Pse përdoret pra? Përdoret për të shprehur një situatë të pamundur, imagjinare ose edhe për të dhënë këshilla. If I were you, I would not miss the bus. If I were you, po të isha si ty, unë nuk do ta humbja autobusin. Atëherë formohet nga if plus folje në past simple, në kohën e shkuar të thjeshtë, presje would plus infinitive, që është miss në këtë rast. Pra, if I were you, I would not miss the bus. Po të isha si ty, unë nuk do ta humbja autobusin. If you studied the verbs, you would have it easier. Po të kishe studiuar foljet, atëherë ti do ta kishe më të lehtë për ta kuptuar fjalinë kushtore. Pra formohet nga if plus folje në plot në past simple, pra këtu është folja e rregullt, presje would plus have, që është infinitive, pra would plus infinitive. Dhe fjalia kushtore 3 formohet nga if plus past perfect, presje would plus have plus past participle. Pra past participle thamë që është pjesoria e shkuar. Edhe kjo kushtore përdoret për të shprehur situata të pamundura ose për të shprehur keqardhje. If I had known your problem, I would have helped you. Në qoftë se unë do ta kisha ditur problemin tënd, unë do të kisha ndihmuar ty. Atëherë, thamë që formohet nga if plus past perfect, presje would plus have plus foljen plot në past participle. Kjo pra është ajo që doja të rikujtonim në lidhje me fjalitë kushtore. Tani shohim çfarë ka dhënë libri. Zero conditional, fjalia kushtore 0. Form, si formohet? If plus present simple and present simple. Pra, formohet nga if plus present simple, pra if plus folje në kohën e tashme, presje present simple ose ndryshe koha e tashme apo infinitive. If you mix blue and red, you get purple. Në qoftë se ti përzien ngjyrën blu dhe të kuqe, atëherë do të marrësh ngjyrën lejla. Dhe ky është fakt. Atëherë, pse përdorim fjalinë kushtore 0? We use the zero conditional for general truths or laws of nature. Ne e përdorim fjalinë kushtore 0 për të vërteta të përgjithshme ose ligje të natyrës. We start the conditional sentence with if. Ne e nisim fjalinë kushtore me if, që do të thotë nëse. When the if clause comes before the main clause, we separate the two clauses with a comma. Dhe kur ne e nxjerrim fjalinë me if para fjalisë kryesore, atëherë fjalia do të ndahet me një presje. Për shembull, if you heat wax, it melts. Në qoftë se ju e nxehni dyllin, atëherë ai shkrin. Pra, kemi nxjerr fjalinë me if përpara dhe normalisht do të ndahet me presje. Wax melts if you heat it. Dylli shkrin në qoftë se ose në qoftë se ju e nxehni atë vëmre, që në këtë rast nuk kemi presje. Atëherë shohim pak shembujt. Write sentences as in the example. Shkruani fjalit si tek shembulli. You not water plants, they die. Atëherë, atë që duam të shprehim është që nëse ne nuk i vadisim apo nuk i ujisim lulet, atëherë ato do të thahen. Pra, edhe një herë, si formohet fjalia kushtore 0? Formohet nga if plus present simple, if plus folje në kohën e tashme, presje infinitive, plus folje në kohën e tashme, ose në formën e saj të infinitivit, pra.
If you don't water plants, they die. You mix red and white, you get pink. If you mix red and white, you get pink. Vëmre që edhe folja mix, edhe folja get do t'jem po në kohën e tashme. Pra ashtu sikur se e tham rregullin gramatikor të fjalisë kushtore 0. If plus present simple, presje infinitive. If you mix red and white, you get pink. Nëse ju përzjeni ngjyrën e kuqe me ngjyrën e bardhë, atëherë merrni ngjyrën roz. If you not sleep well, atëherë kemi you not sleep well, you feel tired. Pra duam të shprehim fjalin, pra nëse ti nuk fle mirë, atëherë do të ndihesh i lodhur. Pra if you don't, pse don't? Sepse kemi thënë që fjalia mohore nëmër 2 formohet duke vendosur don't pas kryefjalës dhe para foljes së plotë. If you don't sleep well, you feel tired. If you don't sleep well, you feel tired. Nëse ti nuk fle mirë ose rehatshëm, atëherë do të ndihesh i lodhur. It be very hot, ice melts. Në këtë fjali duam të shprehim nëse është shumë nxehtë, atëherë akulli shkrin. If it, folja be, normalisht ne kemi thënë që zgjedhohet në am, is ose are. If it is very hot, sepse unë e di që për emër vjetor it merr foljen is pas, pra I am, you are, he is, she is, it is. If it is very hot, ice melts. Pse melts? Sepse po i referohemi akullit që është veta tretë numri njëjës. If it is very hot, ice melts. Nëse është shumë nxehtë, akulli shkrin. Temperature, the temperature be 0 degrees Celsius, water freeze. Atëherë ne duam të shprehim nëse temperatura është 0 gradë Celsius, atëherë uji ngrin. Dhe ky është fakt, prandaj përdorim fjalin kushtore 0, sepse uji ngrin në 0 gradë Celsius. If the temperature is 0 degrees Celsius, water freezes. Pse freezes? Sepse është veta tretë numër njëjës, po i referohemi ujit, pra it. If the temperature is 0 degrees Celsius, water freezes. Nëse temperatura është 0 gradë Celsius, atëherë uji ngrin. Vazhdojmë me fjalin kushtore 1. Atëherë, formohet nga if plus present simple, presje, will plus bare infinitive, që do të thotë infinitiv i zhveshur, ose ndryshe infinitiv pa to. Pra thjesht folja infinitivin gjënën e saj fillestare. If we play well, we will win the match. Nëse ne luajmë mirë, ne do të fitojmë ndeshjen. Por, kujdes, tham që fjalia kushtore 1 përdoret për të shprehur një situatë të mundshme në të ardhmen dhe përpasoj dhe rezultatin e mundshëm të saj, të kësaj situate, pra. He won't come if you don't invite him. Ai nuk ka për të ardhur në qoftë se ti nuk e fton atë, por prap ai edhe mund të vi. Pra është një situatë, mund ta themi, e mundshme. Mund të vi, mund edhe të mos vi. Shohim ushtrimet. Write sentences as in the example. Shkruani fjali si tek shembulli. It rain, we stay in. Atëherë, edhe një herë rikujtojmë. Fjalia kushtore 1 formohet nga if plus present simple, presje will plus infinitive. If it rains, we will stay in. Nëse bie shi, ne mund të rrim brenda në shtëpi ose ne do të qëndrojmë brenda në shtëpi. Por mund të dalim në një vend të mbyllur, në një qendër tregtare apo diçka e tillë. He not study, he fail his test. Këtu duam të shprehim që nëse ai nuk studion, atëherë ai do të mbes në provim, do të ngel. Atëherë si formohet nga if plus present simple. Vëmre që kemi not. Not do të bëhet doesn't, sepse është veta e tretë numër njëjës. Dhe fjalia mohore numër 2 formohet duke vendosur don't pas kryefjalës dhe para foljes së plotë. Por don't në vetën e tretë numër njëjës bëhet doesn't, prandaj dhe këtu duhet të themi pra if he doesn't study, he will fail his test. If he doesn't study, he will fail his test. Nëse ai nuk studion ashtu si duhet, ai do të mbes në provim, do të ngel në provim. You help me, I lend you my bike.
Pra, nëse ti do të më ndihmosh mua, unë do t'jap hua bicikletën time. If you help me, I will lend you my bike. If you help me, I will lend you my bike. Atëherë pse e bëra në këtë formë? Sepse fjalia kushtore një formohet nga if plus help, që është koha e tashme e thjesht, presje will plus infinitive. If she not come, we go without her. Pra në qoftë se ajo nuk vjen, ne do të shkojmë pa të. Atëherë come na duhet ta mohojmë sepse kemi not, dhe do të bëhet me don't, por në veten e tretë numër 1 kemi thënë që don't shndrohet në doesn't. Pra, if she doesn't come, we will go without her. If she doesn't come, we will go without her. Nëse ajo nuk vjen, ne do të shkojmë pa të. We not leave now, we miss the bus. Nëse ne nuk do të largohemi në këtë çast, atëherë kemi për ta humbur autobusin. Atëherë, if we don't leave now, we will miss the bus. If we don't leave now, we will miss the bus. Nëse ne nuk largohemi tani ose nuk nisemi tani, kemi për ta humbur autobusin. Dhe fjalia e fundit, I have any free time, I visit my grandparents. Në qoftë se unë kam kohë të lirë, unë do të vizitoj gjyshërit e mi. Atëherë, if I have any free time, I will visit my grandparents. If I have any free time, I will visit my grandparents. Në qoftë se kam kohë të lirë, do t'i bëj një vizitë gjyshërve të mi. Vazhdoj me fjalin kushtore 2. Second conditional. Form. If plus past simple, would plus bare infinitive. Atëherë si formohet fjalia kushtore 2? Formohet nga if plus past simple ose folje në kohën e shkuar të thjesht, presje would plus infinitive. Bare infinitive do thot infinitiv i zhveshur ose ndryshe infinitiv pa to përpara. If I had enough money, I would buy my favorite CD. Në qoftë se unë do të kisha parat mjaftueshme, unë do të kisha bler diskun tim të preferuar. Por shtrohet pyetja, pse e përdorim këtë fjali kushtore, fjalin kushtore 2? Ne e përdorim fjalin kushtore 2 për të shprehur situata të pamundura, në të shkuarën, në të tashmen apo në të ardhmen, si edhe për të dhënë këshilla. Pra, gjëra të pavërteta. If I were you, I would tell her the truth. Në këtë rast po japim një këshill. If I were you, I would tell her the truth. Nëse do të isha si ty, unë do të tregoja të vërtetën. Pra, formohet nga if plus past simple, presje would plus infinitive. Atëherë shohim ushtrimet. Put the verbs in brackets into the correct tense. Check with your partner. Vendosni foljet në klapa në kohën e duhur dhe kontrolloni përgjigjet me shokun tuaj, thot. Atëherë do të shohim si do të bëhen fjalit në second conditional, në fjalin kushtore 2. If I had enough time. If plus folje në past simple tense, në kohën e shkuar. Pra si formohet fjalia kushtore 2? If plus past simple presje would plus infinitive. Pra, unë nuk kam se të mendohem, sepse unë e di që këtu do të vendoset would plus infinitive, që do të thot take nuk do të ndryshoj. If I had enough time, I would take you to the cinema. Po të kisha kohë të mjaftueshme, unë do të çoj aty në kinema. If it, kemi folën stop, që do të kaloj në kohën e shkuar, we would go to the park. Nëse do të pushon të shiu, ne do të shkonim në park. Atëherë, si tham, if plus past simple, pra stop do të bëhet stopped me ed, me ed. Pse? Sepse është folje në kohën e shkuar dhe është folje e rregullt. If it stopped raining, we would go to the park. Nëse do të ndalonte sërën i shi, ne do të shkonim në park. If I, kemi foljen be, që do të shndrohet në kohën e shkuar, do të thuhet were. If I were rich, I would help the poor. If I were rich, I would help the poor. Nëse do të isha i pasur, do të ndihmoja të varfrit. If my friend had a headache, nëse shoku im do të kishte një dhimbje koke, I give him an aspirin. Unë do të jepi atij një aspirin. Atëherë, if plus past simple, presje would plus infinitive. Pra, I would give him an aspirin. If my friend had a headache,
I would give him an aspirin. Nëse shoku im do të kishte një dhimbje koke, unë do të jepja atij një aspirin. If you exercised more, you would lose weight. If you exercised more, you would lose weight. Nëse ti do të stërviteshe më tepër, ti do të humbje peshë, pra do të bie nga pesha. Dhe fjalia e fundit, if I, kemi foljen find, a wallet in the street, I would take it to the police. Nëse unë do të gjeja një kulet, një portofol në rrugë, unë do t'ja çoja policisë. Tani kush është ideja? Find do të kaloj në past tense, atëherë në kohën e shkuar. Kush është koha e shkuar e foljes find? Find, found, found. Pra është found. If I found a wallet in the street, I would take it to the police. Nëse unë do të gjeja një kulet në rrugë, do t'ja çoja policisë. Atëherë punojmë me ushtrimin e fundit i cili thot: Put the verbs in brackets into the correct tense. What conditional type is each sentence? Which words help you decide? Kjo është shumë e rëndësishme. Vendoseni foljet në klapa në kohën e duhur. Çfarë fjalie kushtore është secila prej fjalive dhe cilat fjalë ju ndihmuan ju për të vendosur? Pra e përmenda dhe thash që kjo është shumë e rëndësishme, fjalia e fundit, pra cilat janë ato fjalë që të ndihmojnë ty për të kuptuar që është fjalia kushtore 0, fjalia kushtore 1 apo 2. Shohim pak. If the weather is good, we hapësirë go to the beach. Shohim gjysmën e parë të fjalisë, formohet nga if plus present simple. If plus present simple. Që do të thotë, kemi të bëjmë me fjalin kushtore 1. Pse 1 dhe jo 0 për shembull? Sepse po të ishte fjalia kushtore 0, atëherë do të thotë që përdoret për fakte shkencore ose të ligjet natyrës, pra të vërtetat përgjithshme. Kurse këtu ne kemi një situatë të mundshme dhe rezultatin e saj të mundshëm në të ardhmen. Pra, pikërisht për këtë arsye, unë do të përdor fjalin kushtore 1. If the weather is good, pra if plus present simple, presje will plus infinitive. We will go to the beach. Nëse moti është i mirë, ne do të shkojmë në plazh. Fjalia e dytë. If I were a flower, I, hapësirë, be a rose. If I were. If plus folje në past simple. Atëherë, unë e di shumë mirë që struktura e fjalisë if plus past simple presje would plus infinitive i përket fjalisë kushtore 2. Edhe njëherë, pra mua më ndihmoi struktura e parë, gjysma e parë e fjalisë, pra if plus past simple. Dhe unë këtu e kuptoj që është fjalia kushtore 2. If plus past simple presje would plus infinitive. If I were a flower, I would be a rose. Nëse unë do të isha një lule, do të isha një trëndafil. Plus që kuptimi i fjalisë bën të kuptosh që është një fjali e cila shpreh, pra fjalia kushtore 2 përdoret për të shprehur gjërat pa vërteta, pra fakte jo të mirëqëna, jo të vërteta. If you heat water, it hapësirë boil. Nëse ti e nxeh ujin, atëherë këtu kemi të bëjmë me një fakt shkencor, me një të vërtetë, me një ligj natyre. Kështu që do të kalojmë tek fjalia kushtore 0. Atëherë, si formoj fjalia kushtore 0? Nga if plus present simple, presje infinitive, pra do të thotë që folja boil do të jetë në kohën e tashme, por me që është it, atëherë do të jetë në vetën e tretë numër 1-s, me s pas. If you heat water, it boils. If you heat water, it boils. Nëse ti e nxeh ujin, ai vlon pra. If I, hapësirë, find a puppy in the street, I would take it home. Nëse unë do të gjeja një klysh të vogël në rrugë, do ta merrja në shtëpi. Cila është ajo fjali kushtore e cila formohet nga if plus past simple presje would plus infinitive? Është fjalia kushtore numër 2. Pra, formohet nga if plus past simple. If I found a puppy in the street, I would take it home. If I found a puppy in the street, I would take it home. Nëse do të gjej një klysh të vogël në rrugë, do ta merr ta çoja në shtëpi. If you failed a test,
you tell your parents. If you failed, pra if plus past simple, është if plus koha e shkuar, pra sërish jemi tek fjalia kushtore numër 2. Nëse ti do të ngeli në një provim, a do t'i tregoje prindërve të tu? Would you tell your parents? If you fail the test, would you tell your parents? Nëse ti do të mbesi në provim, a do t'i tregoje prindërve të tu të vërtetën? Dhe fjalia e fundit, if I am tired, I not go out tonight. Nëse jam i lodhur, unë nuk do të dalë sonte. Kjo është një fjali e cila shpreh një rezultat të mundshëm, pra një situatë të mundshme dhe një rezultat të mundshëm në të ardhmen. Dhe për këtë përdorim fjalin kushtore numër 1, e cila formohet nga if plus present simple, presje will plus infinitive. Në këtë rast e kemi në mohore, pra will not ose won't. If I am tired, I won't go out tonight. Nëse jam i lodhur, unë nuk do të dalë gjiro sonte, ose nuk do të dalë targetohem sonte. Atëherë, këto janë rregullat e fjalisë kushtore. Tani tek shpjegimi i gramatikës u përmend fjalia kushtore 0, 1, 2 edhe 3, ndërsa libri ka dhënë vetëm 0, 1, 2. Dakor? Këto janë fjalit më të përdorura në jetën e përditshme. Do të ishte mirë që ndoshta në një të ardhme të afërt do ta marrim shumë shpejt dhe fjalin kushtore 3 me shembuj dhe gjithçka tjetër, por për të mos ju ngatruar më tepër, do të ishte mirë që kjo video të shihej dhe të kuptohej, pra. Është e rëndësishme që të mbani mend strukturat gramatikore të fjalisë kushtore 0, 1, 2, 3. Atëherë, edhe një herë të fundit e përsërisim, fjalia kushtore 0 formohet nga if plus present simple, presje infinitive. Fjalia kushtore 1 formohet nga if plus present simple, presje will plus infinitive. Fjalia kushtore 2 formohet nga if plus past simple, presje would plus infinitive, dhe fjalia kushtore 3 formohet nga if plus past perfect, presje would plus have plus past participle. Shpresoj të mos jenë shumë të ngatruara edhe shpresoj të kuptoni. Por besoj dhe kam besimin e plot që në qoftë se i dëgjoni me kujdes, pra këshillat dhe shpjegimet e dhëna, atëherë do të jeni në gjendje ta kuptoni më së miri mënyrën e përdorimit të fjalisë kushtore. Tek përshkrimi i videos poshtë, unë do të postoj edhe një link ku do të shfaqen ushtrime të fjalive kushtore, pra ku ju mund të plotësoni ushtrime gramatikore me secilin për këtyre fjalive kushtore dhe janë nga ato ushtrimet të cilat korrigjohen nga vetë algoritmi i kompjuterit. Dhe në atë rast shihni nëse e keni kuptuar saktë apo jo. Ju falenderoj për vëmendjen dhe dëgjojmë në mësimin e radhës.